Bonjour, përshëndetje. Le thème pour aujourd'hui, c'est atelier d'écriture fait une fiche sur ton métier préféré. Për sot tema është të bëjmë një skedë për profesionin tonë të preferuar. Pra do të punojmë me shkrim. Kemi punë me shkrim. Domaine sciences de la communication, fushë shkencat e komunikimit. Les résultats d'apprentissage selon les compétences, rezultatet të nxënit sipas kompetencave, connaît les métiers, njeh zanatet. Fait une enquête, bën një hetim, parle des études de la formation, flet për studimin dhe për formimin. Mots-clés, fjalët kyçe, études, préparer métier, studime, përgatisje dhe zanat. Les études, studimet, un concours, un examen, une épreuve ou un test. Pra një konkurs, një provim, eprovë është gjithashtu një provim, test është test, edhe test. Préparer plus non. Folja préparer plus një emër, përgatis. Plus emër. Passer plus non, kaloj plus emër. Se présenter à, paraqita, plus non. Pra janë sinonime passer plus non, se présenter à plus non, janë sinonime njëra tjetrën. Do të marrim shembullin më poshtë. Être reçu à, plus non, réussir plus non. Être reçu dhe plus non dhe réussir plus non është e njëjta gjë, pra janë sinonime të njëra tjetrës. Rate është humbas, échoué është dështoj ose ngel, në këtë rast. Rate është gjuhë familjare, plus non edhe échoué à plus non. Summer est reçu au concours d'entrée de l'école supérieure de travaux publics. Summer pra është prezantuar, është pranuar në konkursin ose ka fituar më sakt konkursin e hyrjes në një shkollë të lartë në shkollën e lartë të punëve publike. Pendant ces études, on choisit une spécialité. Gjatë studimeve të saj, pra zgjedhet një spécialitet. À l'école, la dernière année, Summer choisit le béton pour spécialité. Në shkollë, vitin e fundit, Summer zgjodhi betonin si spécialitet. À la fin des études, on obtient un diplôme. Në fund të studimeve ne fitojmë një diplom, pra përfitojmë një diplomë. Obtenir, përfitoj ose fitoj ose ka. Pra, edhe një herë, préparer plus non, përgatis plus emër, passer plus non, kaloj. Je suis passé à un examen, je me suis présenté à un examen. J'ai passé un examen, unë kalova një provim, je me suis présenté à un examen. Unë paraqita në një provim, pra janë si të dyja janë unë paraqita në provim. Être reçu pra është kur fitoj ose kaloj, fitoj shkollën. Rate është j'ai raté un examen, unë humba një provim, pra ngela, edhe échoué à, j'ai échoué à un examen, unë ngela në provim. On continue, on répond à la question, përgjigjemi pyetjes, as-tu déjà passé un concours, un examen? A ke kaluar ti, a ke bërë ti pra një konkurs apo një provim? Pra passer un konkurs është paraqitëm në një konkurs ose në një provim. Lequel, cili? As-tu été reçu? A e more ato? Aimes-tu parler des concours des examens? A të pëlqen passer des concours ou des examens? A të pëlqen të bësh provime, të bësh provime ose konkurse ose provime? Pse? Fais une enquête dans ta classe, bërë një hetim në klasën tënde. Quel est le métier le plus souvent choisi? Pra këtë do ta keni dhe si detyrë. Cili është zanati që zgjidhet më shpesh? Le métier këtë zanati i, c'est quoi? Çfarë është? Quelles études, quelle formation, çfarë studimesh duhen pra çfarë formimi? Le candidat idéal, cili është kandidati ideal për të vazhduar këtë degë? Les plus, pra les métiers les plus choisis, les plus souvent choisis dhe les moins choisis, zanatet më të zgjedhura dhe më pak të zgjedhura. C'est ça pour aujourd'hui. Si vous avez des questions, vous pouvez les poser. Kaq për sot, nëse keni pyetje mund të më thoni. Au revoir.